Unë nuk e kuptoj që ti jesh në opozitë, Po, pra. edhe ti jetosh në luks. Makina të bukura, Tek bëj pushime kujdes. tjera, gjithë gjërat. Në opozitë hadhe, ju popullor, kjo- hadhe, hadhe, hadhe. Kjo nuk Hadhe. të falet ta bësh. Jo, hadhe, hadhe. Jo. Në kuptimin e mirë të fjalës, jo. hadhe, që do të Kjo thotë që nuk ti është- lufton, Kjo nga si- gravite. kjo Po si jo ti analizë- shosh, kjo shosh, si shosh, analizë shosh një jetë më të mirë, ë. Kjo si analizë nuk. Po më ngjo, më ngjo, më të marr o Bledo, pse po Bledo, po Bledo, pse atëherë ti mos thuaj për që regjim. Kur je në regjim, 24 orë do të hash dhe me popullin, me qytetarët, me njerëzit, dërmosh. Ah, po mi pra, mos i pra pushime të bukura, Karaibe. Si që ikin ke njerëz Karaibe, ti që ikin Karaibe ti? Ah, mirë ka kjo. E, kthena pushime thotë, Edi Rama është shu thotë. Po pse kjo logjika? re? Kush ka Gjyqe qenë komuniste. Po lene more, po lene more. Nuk i bëj dot, me thënë drejtë. Lere, more. Po unë s'ja bëj dot gjyqe komuniste. Unë nuk i. Jo, nuk bëj gjyqe komuniste. Nuk e shoh se si hasi. Jo. Mua më intereson ç'a nxjerr nga. Jo, unë Bledo, më vjen keq. O Bled, o Bled. Pa i ke gabim më burrin. Pa i ke gabim shumë. Deri në momentin Një politikan i opozitës që s'man lidhje të përditshme, të përditshme, të përjavshme, të përmuajshme, po të përditshme me elektoratin, me njerëz të strukturave, për ditë komunikoj, të punoj, të luftoj, të bëj takime. Ke nga 11 maj, s'ke një takim, tek takim një, të një figurë me një figurë. Përveç Ervin Salianji që bëri dy takime. Ka çka bë opozita. Për 6 muaj sa bie, 7 muaj. As i takim. Ka frikë dhe në bazë. Ka frikë takoj njerëzit, se nuk i doni për zëjnë. I kërkojnë llogari. Kanik. Unë them, tash do me rrejt. Hajde të rrejt tani. Më thuaj më pse s'vet aty. Thuaj pse s'nxjerr njerëzit protestë. Pse s'nxjerr njerëzit protestë? Ne kemi marrë 500 votën e po, sa kemi 600? Po 100.000 bin në shesh. I dërmon 100.000. S'vjen njeri. Se e zhgënjy gjithë. I rrejtët, da rrëzojmë, da marojmë, da kryem, tani a, kalojmë pushimet, hamë çik, bëjmë çik nximin diell, bëjmë çik plash, vijmë tani, ham gjelin e detit, iku në ky vit. Po kjo është e vërtetë, po bëj rrejnë njerëzit, më demokrat, mos e rrejmë. Po është e turpshme, unë nuk e pranoj për vete që me gjakun e demokratëve e me djesën e demokratëve të ushqehem. Unë Se ka them pranuar ta mbyllim Bledi për balancë. Kjo s'ka problem. Bled, një Partia fundit. Dashit është fund fare, mos e vrit mund. E mirë. Këtu ke drejt. Në këtë më mbyll t'ja gojën, është që s'kërkoj do ka llogari ty. drejt apo ke plane të Jo. Jo. Ka të drejtë. Ka të drejtë në kuptimin ma mbyll gojën se partia jote është, Po. kështu unë s'e partia jote, jo, është në këtë Jo, aspekt se edhe domethënë. mund ta Si kërkoj ti kërkosh llogarinë dot. Mund Se kërkoj ti të dot thuash ka llogarinë. qenë, është Jo, se kërkoj ti dot llogarinë. Jo, mund Por të ama unë, bërish. dëgjoj, mua më kënaq vetëm një gjë, Blet Koka. Edhe se shumë gazetarë tjerë, që janë vërtet, pa diskutim. Edhe kjo mua më pëlqen. Po të paktën kur ti jetë në vende tjera, ti që thot këtu kështu, zu ta thotë këtë lloj tonë, do të thotë edhe ti. Ore zotni, po edhe ti. Po i ka drejtë tash më. X-it Y-it, ë? Po vjen përballë flamurit. Po ik, ik. Vetëm ty. Ik, më përballë, tash, që të trisht. Ik. Po s'ka fytyrë ta miku im. Po mos ma vjen Po përballë. s'ta vjen Jo, përballë. Juliet, ç'të të thotë ty ai? Jo, po di jo, po nuk ta vëj se s'ka nuk ka fytyrë të vinë para teje valla. Po s'vin dot, se s'ballafaqon dot. O mik. Zonja më ka lajmëruar me ty misionin, po. Që bleti, po bleti tjetër, s'ka më frikë, ti thotë. Po Edhe zero unë- më. A ke mu, Sali Berisha më bjerë, Edi Rama më bjerë më valla përballë, s'ka frikun. Ato do të bëjnë panelin, do më pyetjet, si di thush, mos pyet për këtë, bë këtë, s'ka bë kurrë politikun këtë. Kemi S'ka bë ndonjë kurrë, more. të re nga jeta jote politike në prapa sken? Tani, thjesht prerë qartë, Po, unë nuk i nga politika. jo nga politika. Më po, gjatë po. tash. Më gjatë çik, se edhe mram ku ishe ke në një Je jo dakord, po them. Ja pra ja po ta them. Po tani, Do kthehesh dëgjoj, unë prapë në nuk jam gjë, PD. unë nuk jam njeri, dëgjoj, unë jam njeri, pa, jam njeri ore, kështu e kam natyrën, pastër, në shkuptim. Po si Po puna se saj. Po dosje. Po jo pra gjë pra Po gjë. s'osje. Po gjë pra gjë. Po më gjë. Po do është se ka kartën Po gjë, ore unë jam, po pra, Po, ke PD-ja. ka ikur- Jo më ke PD-ja, ke PD-ja. De Deri facto deri nga tani. PD. Tani, Pa. mua ka mbyll derën. A si puna se burr me zore, gru me zore nuk mbahet. Tani ti Ore unë i po thoja, vret- ore unë i thoja, ndryshoj do, lider, ba, po. o bab, du të jem me ty e bab, se libritës. Ore du të rri me ty, o bab, mos përzin. O me ty, do luftoj për ty, me si për ty, të luftoj me ty, të marr votat, di mandat. Ja baba, mbyll derën, dhe për jashtë. Trokit këtë derës ta hap. Ç'do të bëj unë? Të rri aty, si qen mas derës. S'po ta bëj dot. Kurse do shtëpia, po themi aty që baba shtëpis, se ai po, mirë keq ai është. Atëherë unë do ik, do ndërtoj shtëpi tjetër. Apo jo. Ndërto shtëpi tjetër. Po mirë, do ndërtoj shtëpi, do ndërtoj familje tjetër, do bëj gjë tjetër. Do e bëj, se unë nuk mund të ma presi Do dot. e bësh. Dëgjoj. Jo, Parti tënde apo dëgjoj, do po shkosh nuk e te di, më, PS-ja? nuk e di akoma, s'di asgjë akoma. Sepse edhe unë jam kam këtu, kam sugjerimin nga miq, nga njerëz e gjërat. Do shikoj, por unë kam edhe një gjë tjetër. Që sot bësh një parti, do dhe shumë fuqi, edhe financiare, shumë gjëra tjera. Që të jemi të qartë, do të më kuptu tash, se jemi tash, unë e kam shejt problemin e ndëshmërisë për vete, tash, unë dal tash as ti lyp, as ti them gjëra, as të kem që nesër ta kem gojën mbyll. Se të takoj gjë të bukur, të bëj e kam thënë. Po vetëm shkurt se jemi në Shkurt. fund. Kur bëra hetimin atëherë për punën e kontrabandës naftës, po keq fare, ba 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 dorë, ishte në kohën tonë ishte shit më shumë naftë, më pak makina, në kohën tani mrapa, PS-s, më shumë makina, më pak naftë, zhdoganimi gjitha gjërat. Edhe fola unë. Tani, si janë ato mrena partisë tonë, ato figurat që marrin lekë të gjoba, jo gjoba, por që marrin lekë që marrin naftë, unë s'kam marrë kurrë. Në një dalin një biznesmen që ka thënë gjithë naftë, një gjë. Edhe jo, tha, ç'ke burrë tha Lene, ti kishte gjëra, thashë, po pse s'flet ti? Po unë nuk flas sa do të tha sepse xhai im ka pi gjak tha me filanin, që ishte të naftës. Dhe. Ai thashë, xhai ka pi gjak, thashë, po ti ke pi nafti thashë? E po s'ka pi nafti thashë, kështu që do flas. S'të mbështeti partia. S'të mbështeti. Është i justifikuar dashi Bled? Patjetër, unë shikoj, unë mendoj që e kam thënë shpesh herë dhe pse kam problem ta them, mendoj që mungesa e zotit Sula në lista dhe mungesa e shumë figura të tjera në lista ka qenë i pajustifikuar. Pra duhet të ishte gjetur në çdo mënyrë mekanizmi i përfshirjes së tyre, sepse Partia Demokratike nuk mund të lejojë vetes askënd t'i largohet përveç se nevojën që ka për të identifikuar dhe për të tërhequr sa më shumë. E vetmja gjë që unë, si më thënë, mund të jem pak kritik, dhe ja them shpesh herë zotit Sula, është që politika nuk është se s'bën mandati i deputetit. Qasja me partinë nuk është se s'bën. Jo, edhe unë se mendoj ashtu. Pikërisht për Edhe unë se mendoj, edhe unë vetë se mendoj ashtu.